أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر، إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقير. أما بعد، فلندريم ذي نغريم يتنقين الله عز وجل نرسى صلوات يا درقين محمد صلى الله عليه وسلم باشا ذمشير الله عز وجل شوف بتا بفامين نتين بشوك تتي سنشار بس نيك ذن بجيثة تاتشا بسوين ديرين ديتو نجوكيمت. Sot me lejnë Allahut Azza wa Jall dhe të vazhdojmë të flasim në lidhje me ligjratën format e dënimit të popujve para nesh, duke u bazuar në Kur'an dhe sunetin profetik, e që kjo është ligjrata 5 në radhë dhe të cilën kemi filluar të flasim. Pra, këto ligjrata kanë qenë ditën e martë të mirë, po dhe më thonën i kemi ndërprej ligjratët në fjalë dhe dhe të vazhdojmë ati ku kemi mbet ligjrata 5 në radhë në lidhje me dënimet të cilët i ka dënuar Allahu Azza wa Jall në të kaluarën, pra forma e dënimit si pasoj e rebelimit të cilin e kishin bërë popujt në të kaluarën karshi ligjeve të Allahu Subhanahu wa Ta'ala. E fillojmë ligjratën me fjallën e një djetarit musliman, Ibn Qayyimit rahimahullah, i cili në librin e tij Zadul Ma'ad, kur flet për dënimin e popujve, format e dënimit të tyre dhe kështu më radhë, thot Allahu Azza wa Jall, thot veprat dhe e bamirësis dhe mëkatit i ka bërë shkaktare të tyre dhe gjurmëve të tyre në këtë dunjo. Pra Allahu Azza wa Jall veprat e bamirësis me të cilën na ka urdhruar ka bërë që nëse ato vepruhen, pra ngërthejnë apo dalin diçka të mira, bereqete në këtë dunjo. Mirë, por nëse ato lihen anash, pastaj pas tyre pason dënimi i Allahut Azza wa Jall. Për shembull, i ka marr disa shembuj dhe ka thënë: mos dhënia e lëmoshës zakatit është shkak që Allahu Azza wa Jall e ndal shiun pra nga qielli. Pra ka njëherë xhamati ankuan që nuk po bjen shi, po kemi problem se shi nuk po bjen i bollshëm, i kemi bjell grënaja, edhe kështu më radh. Defekti kryesor, po thotë ky dietor, është për shkak se njerëzit nuk po ja japin zekatin, hisën e pasurisë së tyre çdo vjet brenda vitit. Pra nëse deri sot s'ke ditë çu shme dhon zekatin ose se ke dhon zekatin, atëra fillojnë që nga ky muaj i bekuar Ramazan jepë zekatin e pasurisë tënde. Pastaj thotë zullumi ndaj të varfërve, hila në peshoja, thot shkak, do më thonën, vjen si shkak i thatësisë dhe varfrin. Pra, sjell thatësi dhe varfri, pra ajo që u qek më lartë, mosdhënia e lëmoshës. E fjala edhe është mosdhënia e zekatit më konkretisht. Pra, kjo është një shembull, edhe pse ka fol gjatë në lidhje me këtë çështje, mirë po do më thonë, ne vazhdojmë me pikën e dytë të ligjratës, të cilën kemi mbetur ne gjatë ligjratave që i kemi mbajtur në lidhje me këtë çështje ditën e martë. Është ligjrata 5 më radhë ku kemi folur në lidhje me format e dënimit të popujve që ishin para nesh, duke u bazuar normal në librin e Allahut Azza wa Jall dhe sunetin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemi sekur në ligjratat e kaluara formën e parë, domethënë që Allahu Azza wa Jall i ka dënuar popujt, ajo është fundosja në ujë. Pra i ka dërguar Allahu Azza wa Jall shumë ujë, qysh është rasti me popullën e Nuhit a.s. që e kemi cek në ligjerat, se si Allahu Azza wa Jall e dënoi këtë popull me fundosje me ujë. Pastaj e kemi marrë shembullin e popullit të Musait a.s. në krye me diktatorit Firaunin a.s. Pra se si Allahu Azza wa Jall e fundosi Firaunin edhe i shpëtoi ata që ishin të lidhur me Allahun Azza wa Jall, Musain a.s. me idhtarët e ti me ata që e pasunin pra relevatën e Allahut Azza wa Jall përmes Musait alayhi salatu wassalam. Forma radhë të cilën Allahu Azza wa Jall i ka dënuar popujt është dënimi Allahut Azza wa Jall me erë. Allahu Azza wa Jall ka përdorë forma të ndryshme të dënimit të popujve, të cilët ishin rebeluar kërshi ligjeve të Allahut Azza wa Jall. Forma e dytë e dënimit është Allahu Azza wa Jall i ka dënuar popujt në të kaluarën edhe në formë ere. Pra ka dërguar një erë të fuqishme, një erë të fort. Qa që e fort, ka njerë ka qene përzirë me dhe edhe s'ka mujt njerëzit me pa jashta këmbëve të tyre, jashta shikimi që mund me qu njeriu. Pasi shkak erës e fort, ajo erë fort ka shkull me pem,
ka shku me shtëpi edhe i ka fërfullu njerëzit, i ka mba njerëzit me vete edhe i ka qua që ku ka doshë Allahu Azogjel, pra ka shkatru shdo gjë për mes dënimit me erë Allahu Subhanu Wa Ta'ala. Këtë metodologi, këtë formë të dënimit, Allahu Azogjel e ka dënu, apo e ka qu tek populli i Adit a.s. Thotë Allahu Azogjel, këtë dhe betë adun fe kejfe kene adhabi u anëdhurë. Pra populli Adit i përgënjështruan argumentet Allahut Azza wa Jall. Nuk i pranuan ligjit Allahut Subhanahu wa Taala, fa kayfa kana adhabi wa nadhur. Andaj shikoni se ata të cilët nuk i pranojnë argumentet Allahut, i refuzojnë obligimet e Allahut, thot fa kayfa kana adhabi wa nadhur. Shikoni se si ka qenë kërcënimi jam, edhe dënimi jam, edhe vretja jam ndaj popullit të Adit, të cilët u rebeluan kërsh ligjeve të Allahut Azza wa Jall. Inna arsalna alayhim rihan sarsaran fi jom i nahsim mustamir. Pra, ne kemi dërgu një erë, të cila ishte erë e ertë, e fort, dhe ishte e vazhdueshme një ditë fatkeqëse. Jom i nahsim mustamir. Pra, ishte erë e fort, ishte erë e fuqishme, edhe ishte e vazhdueshme gjatë ditës të cilën kishte vendosë Allahu Azza wa Jall me i dënu popujt. Tanzi un nase ke ennehum ajazu nakhlim munkajr. Pra, ingriste njerëzit prej toku si kur të ishin hurma të shkullura. Pra, e keni pa palma e mjellur, ose mazidalli, ose pema ndryshme, ose Allahu Azza wa Jall e ka marrë këtë rast hurmën. Pse e ka marrë Allahu Azza wa Jall shembull këtë rast hurmën, do më thonë hurmës palmën e cila bën hurme, për shkak se ajo e ka rrënjë më së forta, edhe është më e ngjitshme në tokë. Andar për me shkullë një të tillë, në Arabinë Saudite dhe Medinë, shpesh herë shohin që e bim bagerin edhe ngrej me bager palmën e hurmës në mënyrë që me shkull prej tokës, nga se është fort e ngjitur për toke. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall e ka marrë shembull pra palmën e hurmës, edhe pse është shumë e fuqishme, shumë e lidhur për tokë, i ka rrojtë e forta, megjithatë Allahu Azza wa Jall e dërgon këtë erë të fuqishme, të errët, të vazhdueshme, pra derisa të shkule krejt çka ka në tokë. Bile thot edhe njerëzit thot që shkojnë duke fletë, duke ndejnë një përdhoma të tyre. Pra i he kulmët, i shkull shtëpit edhe i qonë njerëzit sikur të ishim palma të hurmeve, duke të qenë të qëndrushën në tokë, pra i qonë pesh edhe i shkull prej tokës. Kështu Allahu Azza wa Jall ka përdor këtë loj dënimit ndaj popullit të Adit a.s. pra që ka qenën pejgamber i tyre, do më thonën Salihu alaihi salam. Pastaj Allahu Azza wa Jall prap e përshkruan kët popull që se ka dënu, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiyan sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyat ayamin husuman fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin khawiyan fa hal tara lahum min baqiya. Thot Allahu Azza wa Jall, kurse përket dënimit të popullit të Adit që kemi dënuar, na e kemi dënuar me një erë të fortë të vazhdueshme, se kharaha alihim, dhe kjo ka vazhdu, do më thonë, seb alejelin u thëmanje të janë. Pra nëse dukush ka mund me shpëtu ditën e parë të kësaj erë të fuqishme, e ka kap era fuqishme ditën e dytë, pra ka vazhdu seb alejel, 7 natë u thëmanje të janin usumën fëtëral qëmë fiha sërra, kënë u ma ajazu në khlin khawje. Pra kjo erë fuqishme nuk ka pas ndaluari, pra ka vazhdu 7 natë edhe thamanje të jem, 8 ditë radhazi, thët njerëzit u rëzoshin në për tokë, sikur të ishin, pra trupa hurmash të zgavruar, pra a ka mundësi me pa një që ka me gjallë, edhe ka me që nuk u shtri për toke, ose nuk u largun nga e tokë. Pra kjo ka qenë, apo kjo ka qenë, dënimi të mërshëm edhe i madhë, që Allahu Azza wa Jall ka burdur të kë populli i Nuhi i Adit, a.s. Pra populli i Adit, që ka qenë pejgamberi tyre Salihu alayhis salam. Pastaj Allahu Azza wa Jall thot: "Fa arsalna alayhim rihan sarsaran fi ayamin nahisatin linudhiqahum adhab al-khizy fi al-hayat ad-dunya wal adhab al-akhirati akhza wa hum la yansarun." Fa Allahu Azza wa Jall si pasojë rebelimit ndaj ligjeve të Allahut Subhanuhu ve Teala na dërguam edhe lëshuam një erë të fuqishme, shumë të fortë, thot në disa ditë fazeza tek populli i Adit, por të dhënë atyre dënimin që ata e meritojnë, dënim në çmues dhe për çmues në jetën e kësaj bote, ndërsa dënimi i botës tjetër ka më qenë edhe më i keq,
edhe ma i shumtuar, edhe nuk do të ketë ata kush t'i shpëtoj nga këtë dënim. Ata nuk do të ketë as një ndihmëtar që do t'u aletsojnë dënimin e tyre, nesër ku do të dalim për Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra krejt këto bojnë për ata të cilët rebeluan kërshë argumentet dhe të Allahut azza wa jalla. Këto fjalë, këto ajete kuranore, të cilat ne po asorvojmë juve, Allahu azza wa jalla ka servu neve, pra duhet me undal njeriu me meldu edhe me shiku se nëse ne rebelohemi, atër Allahu azza wa jalla ka mundësi na sjellë të format të dënimit. Për shembull, nëse e marrni çka ka dënuar popullin e Nuhit, ju kum tregu, çka ka dënuar popullin e Musait në krye me Firaunin, e ka dënuar me fundosjen deti, e ka dënuar me ujë me shumë. Për shembull, sot jemi dëshmitar tsunami e lloj-lloj vërshime të ndryshme që po i kaplojnë njerëzit. Diku zbiesh i hiç, diku ka vërshime të vaja që po e mërtuan sikur se tsunami, ka shkatru shtëpi, ka shkatru çdo gjë, umbush ujin 1 metër dhe kështu me radhë. Kjo formë dënimi që ka qenë, ku më ditë para sa vjetëve, kur e ka dërguar Allahu azza xhel popullin e Nuhit, sot e madje përsëritet tek ne. Pse ndodh një gjë tillë? Për shkak se domethënë edhe ne jemi rebelu kash i ligjeve të Allahut azza xhel. Forma e dytë është forma e dënimit përmes erës së fortë edhe të fuqishme. Ka njerëz që era fort, pa kur çu hiç, ka dënër era fort e përzier, pra frymë e fortë përzier me zall dhe pastaj ajo erë e fortë edhe përzier me zall, pra pa mundson shikimin më larg se trupi jot që e ke para teje. Pra edhe këtë formë Allahu azza xhel e ne sot e madhje do më thonë e hasim edhe ne shtëpi tona, familje tona, e kini po, ka njëherë natën, ka njëherë në mëngjes, ka njëherë ditën, qaq erë e fuqishme, sa që do më thonë ndoshta me mendje tona dhe paramendimin tonë, po na doko që po lekundet edhe shtëpia, po dojnë më ushkulli edhe pendë. Pra kjo është edhe forma e dytë që Allahu azza xhel i ka dënu popujt edhe sot e madhje e përdojnë Allahu subhanahu wa ta'ala një të tim të tjilë. Thotë Allahu azza xhel, فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. Thot Allahu azza wajal, populli Adit e pan se njëri është paraqitur, ka halogjinat e tyre. Zakonisht edhe xhamati popullin nga përvoja atyre që kanë, ju kisha qelluar muhabet më sonë. Zakonisht plesht prej përvojës të tyre, kur të fryu e era kaveri, kur të fryu e era anën tjetër edhe anën tjetër, ata pravërësisht në kanë mësu metoda se ka të fryu e era, do më në këtë formë pravërësisht bjën shiku. Edhe kështu ka qenë edhe tek popullu jadit. Farsën le alej, fëtë falem marra uhu a rida mustek bila u djetje. Allah është vetët kër e dërgum një erë të fort, drejtuar ka hlugine atyre, vendi kër ata banonin, fëtë ata thanë, kalu hadha a rida muntiruna. Bel hua me staxeltu mbi. Thot, thot me karon një kohë gjatë shi, thot kjo erë që shposhivet ka më mënasir një shi të malë. Bel hua me staxeltu mbi. Mirë po ata e përshpejtun, pra kërkesin e tyre, e kërkun më ra shi shpejt, mirë po rihun, fiha, adhebun e lim, por kjo erë që e erë dhe atyre, kjo erë që u doli për para, nuk ishte erë e cilë e silë të shi. Nuk ishte erë e cilë e silë të bereqet, mirë po ishte erë e cilë e silë të me veti dënim të dëmshëm nga në Allahot Azza wa Jalla. Shkoni sa është kryenesh njëriju, arrogant dhe i zotë të dy, arrogant kërshi ligjive të Allahot Azza wa Jalla, mos mirjash dhe i mesive të Allahot Azza wa Jalla, prap vjenera dhe mendojnë që Allahot Azza wa Jalla ka misjel shi. Allahot thëtë, rihun fiha adhabun elim, mirë po u doli e kundër ta. Pritën që kjo erë me ju sjedh një shi të mirë, mirë po u doli e kundër ta, edhe do më thonën e ponë që kjo është dënimi Allahu subhanu tala, edhe u mashtruan tu dëmë miru kulle shenë bi emmi rëmpiha fe asbehu la jura illa mesakinu këdha e like nëzil kaume lë mëgjrimin. Thotë Allahu azza wa jalla, këtë e të fort që kemi dërgu të këpopulli Adit, leje që nuk usulli shi, leje që nuk usulli bereqet diçka mirë, thotë tu dëmë miru kulle shenë bi emmi rëmpiha. Kjo e re fuqishme, kjo e re fort ka shkatëru, ka rënu në gjithë dëgjë me urdhën e Allahut azza wa jalla. Çka ka gjetë shtëpi, e ka shtri për tokje. Çka ka gjetë pemë, i ka shkull. Çka ka gjetë ndër tokë, e ka urdhzu. Çka ka gjetë njeri, e ka urdhzu për tokje. Bi emri rabbiha, mirë po me lejnë Allahut azza wa jalla dhe urdhën e ti. Fe asbehu la yura illa masakinuhum. Qa që fort ishte kjo erë, qa që shpesht, qa që shpejt, sa që shikimi i njerëzve nuk mund të me depërtu më shumë se për para shtëpive të tyre. Pra, në përshohmi gjamin, një mjetë dhe dy para gjamin.
Edhe kur vjen era e fort, shikimi pra fillon me u dobsu. Edhe thot fa asbahu la yura illa masakinuhum. Pra ata fillon mos me pa më larg se shtëpitë të tjera. Kedhalika nazil qawm al mujrimin. Edhe na kështu i dënojm popullin zullumqar, edhe popullin që treguat kronesh kësh i ligjeve të Allahut subhanahu wa taala. Çka mësojmë nga këto ajete që i sekëm më larg? Nga forma dënimit të popullit të Adit. Mësimi i parë të dënuar xhamat, mësojmë se Allahu azza wa jall po lëshoj ka edhe shit bereqetit, mirë po edhe shit dënimit. Kur bjerë shi, ose është bereqet ose është dënim. Qysh me lutë nga Zotin që mos më konë që ki shi që puna bje dënim për neve? Se pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, kur ka fillu me ra shit të dënuar xhamat, ka bua doa. Allahumma sajjiban nafian, la dar wa la mudar. O Zot, kërkojmë dhe mirësi sate, shi, sajjiban nafian, si shi të bereqetshëm, të bolëshëm, jo dëmtues edhe jo shkatrues. Sa ku filluaj me rashia, kemi bua në këtë doa, kur se kemi bua doa? Së në ka rashu i dimuj, mashallah po bjeshi, mirë po nuk pëdim na, që kishia po na bjenjeve bereqeta shërë. Kjo është e para. E dyta, së në ka rashu i dimuj, kur filluaj me i pare, gëzohemi se mos po bjeshi. Kanarion e re qatë zeza, ora është 12 ditës të rohët koha. Pra me ndojmë që për nabjeshimi, po ka mundësia e re nabjet e një më lojnë rrë. Na nuk i analizojmë kështu punët. Pse nuk po lezojmë? Nuk po e shikojmë kalurën se si Allahu Azza wa Jall ka përdor metodet e forma shkatrimit të popujve. Pra ka qenë prej edukatës pejgamberit a.s. që sar ka fillu me rashi, ka bo doa Allahume sajjiben nafjan, o Allah, o Zotë jem, të lusim me ra shi të mirë, bereqetshëm, me bëllëk e jo dëmtues dhe shkatrues. Se me ra pa kufi shi, shkatron shpia, shkatron çka ka para veti. Me ra shi pak e fladit tokën, po s'ka bereqet e efekt. Mirë, po me ra shi me bëllëk atë sa ka nevoj toka, edhe atë sa nuk është dëmtues. Kjo është e para e dyta. Mësojmë nga këto ajete kuranore të ndërua xhamat, se era edhe sjell hajr, por edhe sjell shar. Ka mundsi era lajmëron që po të marrë shiu, mirë po ka mundësi hera lajmëron që po të marrë dënimi Allahu subhanahu wa taala. Këto e kemi argument që e shënon Imam Muslimi në Sahihun e tij, nga gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiyallahu anha, e cila thot: "Kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idha 'asafat ar-rihu qala." Thotë i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, kur e shikonte se po vjen një erë, po frynë era jashtë shtëpis, sa ti ka qu durt, ose ka thonë pa i qu durt: Allahumma inni es'aluka khayraha wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilet bihi. O Allah jem, të lus që të na japësh hajrin e kësaj ere që e ke dirgu ti me te, edhe që ajo po vjen me urdhin ton. Pra era ose është e mirë ose është dënim prej Allahut azza wa jalla. Por Allahin, Allahumma inni es'aluka khayraha wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilet bihi. O Zot, na mëso hajrin e kësaj ere, wa khayra ma fiha, edhe hajrin që gjendën to, wa khayra ma ursilet bihi, edhe hajrin e asaj që t'je ke dërguar me të. Nga sa Allahu e dërgon erën edhe me pru mirësi, mirë po edhe me pru dënim. Pasaj, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilet ileyha, ursilet bihi. O Zot, në mbroj neve nga shërri edhe dëmi i erës që ka arë ajo që fshejet shërrin te edhe që e ke dërgu pra shërrin për mesaj. Shpesher njerëzit, duke qenë udhës, duke ec, vjen një erë, rasisht edhe dohon, quhet plunë edhe i him plunë në ngoj ose diçka, edhe ajo ofendon erën. Allahu Zot ka ndalu me shajërën. Letës u burrih, mose shani erën, mirë po bëni doa kur ta shikni erën. Qysh me bo doa, o Allah, na mundësa hajrën e kësaj fryme, kësaj erë që ka ardhë, edhe në ruaj nga shirë i saj nësa aja ka me veti shërë, ose e ke dërgu që me në shkatru neve. Pasaj prap, Aisha radiallahu anha, thot, kur i dërguri Allahu sallallahu aleyhi sallem, e vrende se po frymë era jashtë shtëpis. Thot, qohi në këmbë, edhe thot, vrehej një frik në fytyrën e ti. Vrehej një frik në fytyrën e ti sallallahu aleyhi wasallam. Atëre,
Aisha radiallahu anha tha, i thash, ja Rasul Allah, o i dërguja Allah, kur njerëzit shohin erë gëzohen, thot, mirë po, po të shof ty që po friksuash nga kjo erë. Njerëzit kur a shofin erë, gëzohen se kjo erë po sjellë shi. Mirë po ti sa erë po frin erë, po të shof ti duke endur në përsob edhe i friksuar. Thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot, oj Aisha, kush më garanton mua se kjo erë nuk ka arë me nasil dënim, me në dënu, nga se shumë pogull paranesh Allahu Azogjeli ka dënu me erë, kurse të tjerët e kam parë dënimin dhe ka thënë, kjo erë do të nasil shi. Qishke populli Adit? Populli Adit, Allahu Azogjeli ja kishë ndaluar shiun disa kohë, apo një periudhë të gjatë. Edhe kur e parë, falemmara auhu a rridon mustaqbila udhjetihim, kur e panë që në luginin e tyre, kishin ardhur disa re, re të cilat jepnin sinjel se përdoro më rashi, thët populli u mashtru dhe tha se Allahu po do me në begatu me shi. Mirë pëndodhi e kundër ta oj Aisha, thët Allahu për mes asaj ere, dëshiroj me e shkathru këtë popull. Andaj oj Aisha, oj grua jemi, kush më garanton mua që Allahu Azza wa Jall, pra për mes kësaj ere, nuk na dënon neve edhe nuk na sjell dënim neve, sikur se çështja ka dënuar popullin e Adit, pra në të kaluarën. Kjo ishin pra apo ky ishte dënimi i dytë i radhës përmes së cilit Allahu Azza wa Jall e dënoi popullin e Adit, pra si shkak i rebelimit të tyre. Andaj nga edukata pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që mësojmë nga kjo që e tham më lart, është që ku të filluaj me rashi, me lutë Allahun Azza wa Jall, me thonë Zoti jon, ky shi që po bjen, le të jetë shi i beqetshëm, i bollshëm dhe bollëk, edhe mos jetë shi shkatrimtar, mos jetë shi i cili sjell dëmë të mëdha pra tek ne. Edhe e dyta, kur e shohim që po frynë era, fryma e madhe, duhet prej sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ta lusim Allahun Azza wa Jall, o Zoti jon, kjo erë që po frynë, të lusim me emrat e të bukur dhe cilësitë të duart larta që kjo erë të jetë e hajrit dhe dobishme për ne, edhe mos jetë për atyre erave që sjellin me vete dënim edhe hidhrin të Allahut subhanahu wa taala. Pra kjo është e forma dytë se si Allahu Azza wa Jall ka dënuar popujt në të kaluarën, pra si çka i rebelimit të tyre ndaj ligjeve të Allahut subhanahu wa taala. Forma e tretë është që Allahu Azza wa Jall ka dënuar popujt në të kaluarën është britma, pra zë i fort. Kurtubiu rahimullah ka thënë, disa djetarë kanë thënë se fjala për britmë është që e ka bërë britmë në Gjibrili a.s. Thët ishte ashtë britin e fuqishme sa që u ashtë njosi edhe u anëzori zemrat, pra njëzën nga trupit e tyre. Si shkak kjo britë pra është dënimi Allahu subhanahu wa taala. A kini pakë në herë, para se më rëshi, atë shumë murmuron, atë shumë veton sa që njeri ku me gjithë sa më kuni fort, edhe plak më kun i më shumë, është mësu me këtu murmurima, thëtë valla ju më tutë se që si bubullima, që si murmurima, që si vetima, së më kujtohë që të dhe djetë që këmë panë kaluar. E le më thmija. Kanë e këto janë denime, janë frikë që Allahu Azza wa Jall dëshiron me në këndel neve, me në thonë që mund në me ju denu, edhe prej tutës me janë zirë zemrët nga gjokësat e juaj, vetëm me një murmurim, edhe me një bubullim ose vetim. Për të arsye këto murmurime, këto bubullime janë ibadete, adhurime që melekët i bëjnë Allahun subhanahu wa taala. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Pra murmuron, murmurime thot duke i bëu tasbih Allahut azza wa jall edhe melekët nga frika që e kanë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pra ka një herë kjo britën vjen nga Xhibrili alayhi salatu wasalam, ka një herë nga melekët e tjera, pra ka një herë nga rejt të sëllet Allahu Azza wa Jall i dërgon me i friksu njerëzit. Andaj nëse këto nuk bën shkak që neve Allahu Azza wa Jall me dhe eduku për mes tyre, atëre këto ka mundësi pasaj me qenë edhe kërcitma, britma, pra të mdha sa që edhe dikush për njerëzit nga frika atyre, pra me pësu infrakt, nga frika atyre edhe me vdekë të më thonë pa ndje fare, nga se kështu Allahu Azza wa Jall i ka eduku popujt në të kaluarën. Allahu subhanahu wa taala thot: "Wa akhadha alladhina zalamu as-sayhata fa asbahu fi diyarihim jathimin." Fat Allahu Azza wa Jall, ndërsa ata që kanë bue zullum,
Pra në të kaluarën, thot i kapi dënimi në ditën e katërt Krisma, thot edhe u zgjun pra nga vendi të ngordhur, sikur se kufoma. Pa qysh kanë qenë gjallë, Allahu Azza wa Jall i bëri të vdekur. Pse ndodhin gjatill? Për shkak se zullumi i tyre kishte kalu skajshmërin e zullumit, kishte kalu kupollën e zullumit. E pejgamberi sa ka thonë, inna Allahe la yulmali adh-dhalim. Allahu Azza wa Jall i jep afat zullumçarit. Elen, elen, i pon zullumatine, këtina, atine, këtina, atine. Njerëzit otuan që shpele zotit ke zullum qarë me jetë në përtok. Thot deri sa të vendose me marë, e ku të vendose me jathy qafën, s'ka kush e mbron, s'ka kush e pështon, prej që i dënimit Allah subhanahu wa ta'ala. Pra të syve tha, u akha dhe ledhine, dhale musajha të felsbehu fi djarihim gjethmin. Thot Allah Azza wa Jall i denoj ata njerë zullum qarë, që të i kaluan me zullum, thot me një brit më të madhe, kris të madhe, thot e si pasoj e kësaj krisme, thot ata mbetun të vdekur, pra në shtëpit e tyre. Pasaj tha, inna arsën le alihim sajhëten u ahideten, fe kenu keheshimil muhteva. Thot Allahu Azza wa Jall, ne lëshuan kundër tyre një ushtim, e ata u bën si shtroj vathi, thot mbeturin e ushtimeve të kashtëve që ushtroa. Thot qysh ishin kom, qysh ishin njerë duke ecur, thot si shkak, nga frika e madhe, e asaj ushtime, e asaj britme, nga kjo frike të mërshme, e madhe, thot Allahu Azza wa Jall, qysh ken duke ecur, qysh ken duke kaluruar në përtok, thot ushtrim për toke, thot sikurse me qenë ushqim i servuar për kafshët, nga se ishte brit më madhe, kërcit më madhe, edhe nga frika e madhe, nga kjo kërcmit, kërcit, pra ata qysh ken të gjallë, mbetën të vdekur, edhe ushtrim për toke. Allahu Azza wa Jall, وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما له من فواق. Thot, po ata nuk janë duke pritur një gjë tjetër, vetëm një ushtim, e cila do të thonë nuk ka të përsëritur siku areu. Pra kjo ishte forma e tretë se si Allahu Azza wa Jall ka dhënë popujt në të kaluarën. Forma e tjetër se si Allahu Azza wa Jall i ka dhënë popujt në të kaluarën ishte forma e dënimit me gur. Këtë formë Allahu Azza wa Jall e ka përdorë dy lloje, edhe ka përdorë më shumë për popullin e Lutit alayhi salatu wasalam. Cila është ajo formë? Forma e dënimit me gur. Edhe kjo formë ka qenë dy lloje. Ose ka qenë me gur prej qielli, ka urdhëruar Allahu Azza wa Jall qielli me lëshu gur, ose ka urdhëruar shpend që me marr secili shpend nga një gur të vogël sqep edhe me lëshu prej lart, ose domethënë ka dërguar edhe erë me gur. Para më ndonë guri sa i vogël me rrap për një lartësie të lartë, sa dhëm. E me qenë guri madhë, vesh njeri u mund me paramendu se së sa dhem kur bjene tokë. Ose paramendoni që me qenë një ram jetil me erë. A i leshi bjene prej lartë, lartësin bitetare e lartë, mirë për kur bjene edhe me erë, atër ram jetil ka me qenë edhe më shpejt, mirë për dam i ti ka me qenë edhe më i madhë se sa me rrap, do më thonën, pa frime dhe pa erë. Pra këtë forme ka përdor Allahu Azza wa Jall për popullën e Lutit alayhi salatu wasalam, pra i ka dënuar me erë, mirë po i ka dënuar falni me gur, mirë po kjo dënim apo ky dënim ka qenë dy forma, ose vetëm me gur, ose ka qenë pra me gur, mirë po i përcjellur me një erë të fortë edhe të fuqishme. Allahu Azza wa Jall e dënoi këtë popull të Lutit alayhi salatu wasalam për shkak se ta tentuan me ndryshu natyrshmërinë e Allahut Azza wa Jall. Natyrshmëria e Allahut Azza wa Jall të ndëruar xhamat është që burri ka nevojë për gru. Pra, në soaza të halalit. Për natyrshmërinë e Allahut Azza wa Jall është gruaja ka nevojë për burr, në soaza të halalit me një çan. Për natyrshmërinë e Allahut Azza wa Jall që Allahu te shtazët e ka bua këto, është që edhe shtazët që janë meshkuj, si nga ana lopëve edhe kështu me radhë, ka nevojë për shtazët që janë femra. E ki parë meshkujt nga krijesa që i ka kriju Allahu Azza wa Jall të ndëruar xhamat. Edhe pse janë shtaz, mirë po Allahu Azza wa Jall e ka bërë që edhe ajo, edhe pse se ka intelektin e zhvilluar si të njeriu, me shku aty ku duhet me shku. Ku e ka vendin? A keni parë të njerë dash, me pas kontaktin tim Allahu Azza wa Jall? Ska. Edhe pse dashur, shtaz është, e din se ku duhet me shku edhe ku e ka vendin. Për fat të keq, Allahu Azza wa Jall popullën e Lutit si shkak i këtij rebelimi që njerëzor, çuditshëm, si që kesh abnormal, Allahu e ka shkatru me këtë popull me ramje guri. Wallahi, pëmdukët, kjo me kabër e keqen.
Ky ves fatal, shkatruesi njerëzimi, hidhruesi Allahut Azza wa Jall ka hyrë në mesin tonë. Është bërë normale që më bua një qana për në komunat të ndryshme, ma shkullë ma fashkullë, Allah, Allah. Allah ka kriju njerëjun, Ademin midis gjenetit. Edhe ka qenë Allah i fuqishëm me kriju njerëz pa ba pa non, e ka bo këto gjellewale. Mirë po, Allah e ka kriju havën, pas tyre mes havës, edhe Ademi dul habili, kabili, ja ju nësë, inë e khalak në eku min dhekerin vë unëthe, o ju njerëz, ne ju kemi kriju prej nonës edhe babës, prej mashkullët edhe femrës, femrës. Pa qëtër du të me pas kontaktin tim, me lejnë Allahut e e kulon, edhe prej asaj bëhet fëmija. Së të kundur të pëndohë, akt që njerëzor, abnormal, që se ka pas truni se ka, as kafë që se prënojnë. Për të arsujë Allahut për ta njerëz, qëthurur, dalur prej kontekstit njerëzor, edhe kafë që pashallojnë një patë u bëhë si budovakia, edhe lopë atë të kënjirë atë normal, asë normal. Për të arsujë e thëtë Allahut asë në gjelë, lehum kulubun, la yafqahuna biha. Allah i ka dhënë zemër, po ajo zemër u bë guri, smervesh. O lehum a'yunun, la yubsiruna biha. Allah i ka dhënë sy, me pa, që që ka bua baba dhe nona, ka kjo arë o i bekum. Kjo arë prej kontaktit që Allah ja ka lu, ja ka leju babës dhe nonës tonde. S'kjo arë prej burit burit. O lehum a'yunun, la yubsiruna biha. Këta kanë sy i mirë pas për shofin. Së po dojnë në pa realitetin. O lehum a'dhanun, la yasmi'una biha. Kan vesh, mirë po këta s'podojnë me dëgju. E kanë lexuar apo libra që Allah e ka kriju njerin, pastaj ka urdhëruar që përmes Ademit edhe Havës u shumoi njerëzimi. Këta podojnë, ja podojnë me dëshu këtë lexh Zotit. Po do martu burbur. A na vesh me shtia stek në barkë sa skimos i me mesh tason burbur. Kjo është art i çuditshëm që edhe shtazët pasha Allahin çuditën. Ulai ke kel anami bel huma dhal. Thot pasha Allahin Zoti këta njerëz që janë çorodit, thot janë ma betë se shtazët. Shtazët s'ka intelekt. Aski nevoj mi thonë, shko të lopa atje, apo të tashin, jo vetë shkon. Qashtu në të shmërin e ka kriju Zotin. Edhe shtazën, edhe njërën e krejt. Mirë po, për fatë keq, inne hun kena valumen gjehula. Njeri unë me këtu veprimtari, po të regohet gjahin, ignorant, kryeneq, edhe po të dëshiron me ndryshu nga të shmërin që e ka kriju Allahu subhanu wa ta'ala. E lusë Allahu në zogjel, o inderuar i gjemot, që mos në dënoj Zoti për shkak këtyre mendeletve. Wallahi, me dit na, s'pa ku na që po dim, ka pak, po dim, po lezojmë, po kalzojmë, edhe ju që po falni, që ju ka begatu Allahi me njën e imanit besimit, wallahi me dit na, sa është hidhrum Zoti me njerës që po dalin prej nacionalitetit tonë, prej vendit ne ku jetojmë, që po dalin dhe po dojmë martu mashkull, sa dënoj Zoti, pasha Allahin, kishmi me kajt, me qit, lot, me gjak, e jo e lot që uji. Kishmi me u friksua dhe mësë me në marë gjumi, nga sa Allahu Azza wa Jall, si shka ki këti rebelimi, këti mëkati, shkatrues, Allah e ka dënu, e ka shfaros, popin e lutët e risatësram, prej toke duke i dërgu, dënim me gur, her pasere i pëtësielur, me erura edhe frimat e forta. O Zotë jonë, mos në dënam për shkak me dëletve, o Zotë jonë, vetësoj e popullin tonë, ka islami, ka në të shmëria, pasër, betësin e ti në ka kriju arneve. Zotët i masmini, velhamdulillahi, robbil alamin.